Zonja dhe zotrin, përshëndetje dhe mirë se erdhët në këtë hapësirë informative. Do të ndalemi pikërisht për të folur, kam të ftuar siç e pat edhe zotin Alket Hyseni, por nuk e kam ftuar në cilësinë e deputetit Partisë Socialiste. Do të flasim për një ngjarje e cila 3 dekada më parë zoti Hyseni ka prekur mbar opinionin publik shqiptar. Një ngjarje tragjike e cila me të vërtetë bëri thuajse të gjithë popullin që të qaj. Dhe për më shumë do doja që pikërisht ti të na e shtjelloje dhe të na e shpërfaqe këtë lloj ngjarje. Të falenderoj ashtë masë për ftesën, jo thjesht në emrin ti personal, por të 23 familjeve që 30 vjetë më parë dhe pikërisht në 22 nëntor të vitit 1989 humbën të dashurit e tyre të zemrës. Ishte një ngjarje e vërtet, sikur se ju përmendët, tragjike, që te i kaloi për masat e vetëm këtyre familjeve. Ishte rasti më i rëndë i ndodhur në Shqipëri dhe akoma dhe sot është fatkeqësia më e madhe në këto përmasa, duke lidhur atë me një fatkeqësi zinxhir, ku së pari një autobus i studentëve të Universitetit Bujqësor, sot atëre Instituti i Lartë Bujqësor i Kanzës, të cilët ishin në praktikë mësimore, së bashku me pedagogët e tyre, u aksidentua në fshatin Kullës të Himarës, dhe nga ai aksident humbën jetën shoferi dhe një nga studentët. Shteti i asaj kohe u vu në alarm për t'i ardhur në ndihmë të aksidenturëve të tjerë, pasi kishte shumë të plagosur, madje të plagosur rënd nga studentët dhe pedagogët, dhe duke qenë se spitali rajonal lokal atëherë i Himarës nuk i kishte mjetet e duhura për t'i ardhur në ndihmë të plagosurve, u nisën nga Tirana 2 helikopterë të shërbimit të urgjencave të asaj kohe, me mjekët dhe infermierët në bordin e tyre, dhe të 2 helikopterët shkuan dhe ndihmën e parë dhe duke parë situatën, morën të plagosurit më rënd, dhe po atë natë në rreth mbrëmjes në muzg të 2 helikopterët u aksidentuan, njëri në Karaburun dhe helikopteri tjetër në Vuno, në një distancë shumë të afërt kohore, ku humbën jetën të gjithë personat që ishin në të 2 helikopterët, që nga pilotët, mekanikët e helikopterëve, mjekët, infermierët, studentët dhe pedagogët që ishin brenda atyre. Histori e dhimbshme, o thash përtej për masave të familjeve tona, edhe pse pati shumë dashamirës që na u bashkuan, është një dhimbje e madhe që pavarësisht kalimit të 3 dekadave përjetohet dhe sot nga gjithë ata që i kanë njohur personat. Zoti Hyseni, po të ndalemi pikërisht tek shkaqjet e aksidentit. Kemi autobusin s'pari, ishte dimër i acartë, rruga ishte e ngushtë, kishte dëbor në rrugë. Çfarë ndodhi de facto që ndodhi ajo tragjedi? Të mos harrojmë që flitet për 1989-ën, të një shteti i cili ishte në degradim dhe mjetet ishin të konsumuara, ishin të teknologjie të vjetruar, edhe autobusi, të jemi realist, dhe helikopterët. Autobusi psoi një defekt në sistemin e frenimit. Ky është shkaku zyrtar, pra aksidenti i autobusit nuk lidhet me asnjë gjë tjetër, pasi në atë kohë ju bëjmë dije që ka patur një ekspertizë zyrtare. Kjo ishte ekspertizë e cila u fshe apo u bë publike për qytetarët? Jo, është mbajtur sekret, është publikuar shumë vite më vonë, ashtu siç ishin rregullat e ligjet e asaj periudhe. Jo vetëm ekspertiza, po dhe ngjarja në orët e para dhe ditën e parë është mbajtur sekret dhe familjarët janë lajmëruar shumë vonë për ndodhin dhe ceremonitë mortore janë organizuar përgjithsisht datën 24, pra 2 ditë më vonë se aksidenti. Ndërsa përsa i takon helikopter, edhe nga bisedat, po edhe nga vetë raportet zyrtare, flitet për helikopter të prodhimit të viteve shumë të hershme, edhe pse mirëmbaheshin nga duart mjeshtrore të mekanikëve apo dhe pilotëve tanë, ishin teknologji shumë e vjetruar, që nuk i përballonte dot çdo fluksit meteorologjik të erave, po ashtu pajisjet orientuese ishin shumë të prapambetura. Ju bëjmë dije se edhe komunikimi zyrtar shtetëror i ushtrisë nuk e përfshinte fare Himarën. Komunikimi realizohej me metoda indirekte ndërmjet telefonatave nga rrethi në rreth dhe jo me sistem radarësh. Bëra këtë ekspoze për të treguar që nga hetimi zyrtar nuk
nuk rezulton asnjë shkak tjetër përveç se aksident. Sepse ka patur insinuata të ndryshme, madje edhe në orët e para, me që na tregojnë tashmë shumë nga ish kolegët e pilotëve, çdo gjë merre një hipotezë, mund të konsiderohej edhe një situatë armiqësore e të tjera situata përveç aksidentit, por hetimi plot tregoi që ishte një aksident. Studentët ishin në pushime, kishin vajtur për studime, në ekspedit, apo ishin në ekskursion? Cila ishte arsyeja pse studentët ndodheshin në atë pjesë të Shqipërisë? Ata ishin në praktikë mësimore, zyrtare, kishin mbaruar ciklin e studimeve të plota, ishte viti i 5, sepse agronomia në ato vite ishte gati 5 vite, kishin përfunduar gjithë provimet dhe ishte praktika mësimore dhe pas saj praktike ata kalonin në emërim direkt në siç ishte koha që emëroheshin me studime. Ishin 2 grupe, një nga grupet ishte grupi i perimeve, ku unë kam patur dhe motrën time, Elida Hyseni, së bashku me shokët dhe shoqet e saj, dhe nga ky grup janë aksidentuar 7 studentë, kanë humbur jetën dhe 2 pedagogë. Tragjike, me të vërtet të tragjike si ngjarje, por do doja të ndaleshim për të kthyer pak në kohë, të kthehemi në vitin 1989. Unë se kam jetuar dhe shumë të rinj shqiptar nuk e kanë jetuar. Doja të ndalesha pikërisht pse familjarët e morën vesh me kaq vonesë, si funksiononte kjo fshehja e informacionit aso kohë. Familjarët thuajse kanë marrë vesh të fundit dokumentet sekrete dhe nëpër qytetar si shkoi zëri. Si u ndje kjo drithmë nëpër qytetar? Kuptohet që ju jeni gazetar sot të keni komoditetin që të shprehni fjalën e lirë të pa censuruar, po bëhet fjalë për vite ku regjimi kontrollonte në mënyrë perfekte informacionin dhe sikur se përmenda dhe pak më parë, duke qenë se hetimi zyrtar ishte në krye sipër, çdo hipotezë ishte e mundshme dhe pa u arritur në një konkluzion të saktë, kuptohet që nuk mund të komunikojë. Nga ana tjetër, ishin vështirësitë e vendodhjes së aksidenteve, ka ndodhur në pjesë të pariqme nga makinat, në Karaburun dhe në majën e fshatit Vuno, pavarësisht reagimit të menjëhershëm të popullit të zonës, të ushtrisë për rikuperimin e trupave të viktimave, tereni ishte shumë i vështirë, është dashur kohë për të rikuperuar, për të bërë gati. Nga ana tjetër, po ashtu kohë është dashur për organizimin e ceremonive, të cilat kanë qenë pothuajse të gjitha ceremoni zyrtare në të gjitha familjet. Si u zhvilluan këto ceremoni zyrtare për t'u larguar në banesën e fundit studentët? Nuk mund t'ju flas në përgjithësi për të gjitha ceremonitë, pavarësisht se shumë nga familjarët në vite apo në përkujtime të ndryshme kemi takuar dhe kemi shkëmbyer biseda, po aq sa unë mbaj mend nga familja ime, dhe unë kam qenë një moshë relativisht të re, kam qenë 15 vjeç, një ceremoni ku i madh e i vogël na u bashngjit në dhimbjen tonë, por ç'mund të them tjetër, ceremonitë sipas zakonit shqiptar të përcjelljes fundit të njeriu të dashur. Pa ndonjë veçanti, kuptohet që ishte sipas ceremonialit të përgatitur nga institucionet shtetërore të asaj kohe, cilat realisht janë gjendur, besoj, çdo familje, qoftë në kuptimin shtetëror, detyrës shtetërore, por edhe qoftë dhe në aspektin human. Aspekt të cilat fatkeqësisht nuk kanë qenë në nivelin më të lartë në këto 30 vite, ku ka pasur oscilacione. Në vitet caktuara, institucionet shtetërore kanë reaguar për të gjendur pranë në momente përkujtimi familjeve. Flasim për profesione të cilët kanë sakrifikuar jetën për të ardhur në ndihmë studentëve, siç janë pilotët, mjekët. Pilotët janë reaguar me vonesë, por më në fund janë bërë dëshmorët a dheut dhe gjej rastin që të shprehemi njohen edhe në kuadër të 75 vjetorit të shërimit të dheut, një adet çlirohet një ditë, po fitohet dhe ndërtohet me heroizma të vazhdueshme, dhe një nga ato heroizma është edhe e pilotëve dhe mekanikëve që në kushte të një rrezikshmërie të lartë, pasi ka qenë situata meteorologjike në orët e pasdites ka qenë shumë e rëndë, duke e ditur që po sakrifikonin dhe duke njohur gjendjen e të mjeteve të tyre, duke e dinin që po sakrifikonin,
nuk u stepën dhe u përpoqën që të nisën drejt Tiranës, drejt spitalit për të kryer misionin e tyre. Po ashtu, po aq heronj dhe mendoj që duhet të ishin reaguar nga institucionet dhe jemi duke punuar në këtë drejtim janë edhe mjekët, edhe infermierët që humbën jetën në atë ditë dhe u besoj që një shtet serioz duhet të tregoj aspektin e tij të vlerësimit të akteve të tilla duke shprehur simbolikën me vlerësimin dëshmorja e dheut dhe po ashtu pedagogët dhe studentët të cilët nuk ishin me pushime, por ishin në krye detyrës. Ashtu ishte detyra e asaj kohe, kishin përfunduar studimet, ishte pjesë e praktikës mbas të cilës studentët emëroheshin në detyrën e tyre dhe po ashtu pedagogët patjetër që ishin totalisht në krye detyrës. Megjithatë, ka pasur vlerësime simbolike, Universiteti Bujqësor ka pajisur me diplomat studentët pasi nuk arritën t'i merrnin formalisht si akte, por këtë vit ka, dhe unë nuk dua që të flas para kohe, po kam informacionin që është duke vlerësuar dhe ka marrë vendimet përkatëse mbi një simbolik të re rreth kësaj ngjarje aty në Universitetin Bujqësor të Tiranës, por thash ka vend për t'u parë nëpërmjet vlerësimit të pjesës tjetër të këtyre njerëzve heroik, të cilët nuk i kemi edhe kaq shumë. Dhe me akte të tilla, jo thjesht se duhet krenohemi, se unë uroj që mos të ketë akte të tilla, po kur ndodhin, shoqëritë moderne, shoqëritë e emancipuara duhet t'i vlerësojnë dhe t'i çojnë ato në pjedestalin e humanizmit. Pikërisht te pjedestali i humanizmit, do t'ja të ngelesha si është përkujtuar në këto 30 vite rënje të komunizmit, pasi ka rënë komunizmi, nëse do të mund ta cilësonim 30 vite demokraci. Si është përkujtuar kjo ngjarje? A ka ndonjë rrugë, nëse do mund ta quanim, që ka datën e kësaj ngjarjeje për ta përkujtuar dhe nëse kalon pikërisht në ato rrugë plot dredha në llogara, a ka një përmendore? Çfarë mendohet të bëhet në këtë 30 vjetor? Falenderoj. Fal edhe institucioneve, impenjimi dhe kryesisht tash gjë rastin të shkëpus Ministrinë e Mbrojtjes, Komandën e Forcave Ajrore, pavarësisht emërtimeve ndryshme që ka marrë në vite, të cilat janë gjendur shpesh afër familjeve në këto raste, janë bërë përkujtime në përvjetorët kryesor, në shenjë simbolike në llogara ka qenë ndërtuar dhe një obelisk shumë i bukur, i shoqëruar nga 23 pisha. Fatkeqësisht në zhvillimet kaotike të urbanizimit dhe të pushtimit të sipërfaqeve, njerëz jo dinjitoz e kanë zaptuar ato territor dhe kanë ndërtuar lokale apo biznese të tjera, por është spostuar dhe ndodhet një plak përkujtimore në llogara në shenjë simbolike për këtë aksident. Pra aty ka qenë një obelisk. Dhe në këtë obelisk po flasim për ndërtime pa leje, pikërisht në një vend ku është përkujtimore. Nuk dua të spostoj emocione e momentit, po kjo ka qenë Shqipëria, shpresojmë që këto gjëra të mos ndodhin më. Unë uroj që ç'ka ndodhur të mos ndodhë përsëri dhe sot kemi një rast për të folur për një përkujtim komplet ndryshe nga e kaluara në bashkëpunim me Bashkinë e Tiranës, edhe veçanërisht me kryetarin e bashkisë, cili gjej rastin ta falenderoj, Erion Veliajin. Pasi kishim dhe një ide së bashku unë me një mikun tim të studios arkitekturore X-Plan, është ideuar një pavilion i cili do të vendoset dhe inaugurohet nesër në hyrje të parkut të liçenit artificial nga krahu nga Juvenilia Castellos, sapo hyn në park. Është një pavilion përkujtimor i cili nuk do të bëj thjesht përkujtimin e një rasti të ndodhur shumë vite më parë, por do të jetë një vepër që do t'i shërbejë qytetit Tiranës, do t'i shërbejë të rinjve dhe të rejave, njerëzve të zakonshëm të këtij qyteti, pensionistëve, artistëve për të organizuar promovime të ndryshme të veprave të tyre, poetëve dhe shkrimtarëve për të bërë promovimet e librave. Pra do të jetë një formë ndryshe, një gjë që do të kujtohet dhe përjetohet nëpërmjet aktiviteteve të përditshme të njerëzve. Jo forma e një memoriali klasik, por një vepër e bukur për qytetin, për qytetarët, e cila
i është dedikuar veprës atyre njerëzve, por shpresojmë që vepra atyre t'i shërbej njerëzve dhe brezave të ardhshëm. Ky ka qenë në thelb edhe dëshira, edhe ëndra, edhe vepra reale, pavarësisht e përmbyllur fatkeqësisht në 22 nëntor 1989 të 23 personave, qoftë të studentëve, pedagogëve, pilotëve, mekanikëve, mjekëve, infermierëve dhe shoferit të autobusit. Si keni vendosur ta titulloni këtë pavion, i cili siç thatë do të përdoret nga të gjithë? Është një vepër artistike e titulluar Syri i qiellit. Është syri i komunikimit të shoqërisë me botën e përtejme të imagjinuar. Dhe kështu është ideuar në formën e syrit, që shpresojmë që i konceptuar me materiale të hekurit në formën e ndryshkut dhe pasqyrës që është zemra e syrit, shpresojmë që të kthehet në një atrakcion ku të rinjt do të shkrepin fotot e tyre. Dhe çdo shkrepje fotosh do të zvendçoj, çdo pikë loti që kanë pasur nënat e atyre të vrarëve, bashortët, fëmijët, kushdo që humbi njerëzit e tyre dashur. Zoti Hyseni, ishte kënaqësi që të kisha në studio për të përkujtuar një ngjarje kaq tragjike, por gjithashtu edhe për të folur sa i përket syrit të qiellit. Unë ju falenderoj shumë dhe gjej rastin që t'i bëj thirrje kujdo që nuk është njoftuar për aktivitetin e ditës së nesërme, në datën 23 nëntor, në orën 10, në hyrjen e Parkut Qendror Tiranës nga krahu i Juvenile Kastelot. Organizohet ceremonia zyrtare e përkujtimit e 30 vjetorit të këtij aksidenti dhe njëkohësisht e përurimit të pavilionit Syri i qiellit. Do të jemi të nderuar, të marrin pjesë, sidomos familjet e viktimave, por dhe kushdo që emocionalisht dhe shpirtërisht ka qenë i lidhur me këtë ngjarje. Pikërisht.